i kanë thënë asaj gazetës se përfitues kryesor i klaneve të drogës është Edi Rama. Atëherë ne duhet të organizojmë format më të vendosura të protestës, të qëndresës, të revoltës. Këta e kanë azgjësuar parlamentin. S'ka parlament. Parlamenti nuk ekziston. Ju e keni pa. Aty hyet dyret e mbyllaj, sa fillon edhe ikë. Zgjedhje të lira. Një qeveri e cila përgatit zgjedhje të lira është kushti gjitha kushteve për ne. Është thirrë data 22, protestat tona do të diversifikohen me greva urie, me gjitha format. Në qoftë se ne vendosim të përmbushim misionin tonë, edhe ne jemi të vendosur ta përmbushim. Protestat tona dhe të gjithë ne duhet kemi të qartë se me këtë regjim është jetike protesta e qëndrueshme, revolta e qëndrueshme. Ato janë format që rrëzojnë narkodiktaturat dhe diktaturat. Angazhimi sa më shumë i trive në këtë betejë të cilën opozita do ta fitojë. Shqiptarët do ta fitojnë. Kur ndonjëherë nuk kanë qenë, zotri e thash edhe dje, edhe do ta mbyll. Enver Hoxha që i kishte pa llogari, ja u them unë.